50 zhvilluara prej të cilave 3 u takuan skuadrave vendase, ndërsa 2 përballi kanë përfunduar me shifra të barabarta duke u shënuar gjithsesi 9 gola. Pas javës së 4 tabelën e kryeson Shkupi me 12 pikë maksimale. Drita e Bukovinës në përballjen me ekipin Skopje të Autokomandës shënoi fitoren e parë në këtë pjesë të kampionatit, duke luajtur loj shumë të mirë në pjesën e parë dhe kur u shënuan golet. Autori i golit të parë ishte futbollisti më i ri në ekip, Zia Merxhani. Ndryshe, në minutën e 13, kur futbollisti më i mirë në këtë përballje me Surr Idrizi, pas një depërtimi nga Ediasta, krosson, ndërsa në zonën e rrezikshme më i shkallët ishte Merxhani, i cili nga afërsia me kokën poshtë portën e mysafirëve. Në minutën e 24 përsëri në sken del Mesur Idrizi, i cili nga korneri në anën e djathtë kërson për mrekulli, ndërsa shtatlarti Miran Maksuti me goditje precize me kokë shënon golin e dytë për Dritën. Drita, pas këtij goli, vazhdon me sulme drejt portës së Cvetkovskit, por pa realizim. Në pjesën e ditë, tempoja e lojës së ra, edhe pse në fushën e gjelbër Drita ishte me një futbolist më tepër, pasi referi Sejmenov ndëshkoi me karton të kuq Ristenakovskin për shkak të kartonit të ditë të verdhë. Megjithatë, disa raste të krijuara nuk u konkretizuan dhe rezultati mbeti i pandryshuar 2-0. Kjo lojë ishte shumë e rëndë për ne, onën psikologjike, se ne e dishim se jemi kundërshtar më të mirë se Skopje, por onën psikologjike normal kishim probleme. Sidomos pjesën e parë mendoj se fillom shumë mirë dhe shumë mirë luajtëm gjatë gjithë pjesës parë, domethënë deri te arritëm të shënojmë edhe 2 golla. Por pjesën e ditë sikurse lojtarët pak deshin ta mbrojnë lojën, domethënë rezultatin, patëm disa probleme në pjesën e ditë. Nga pjesë e ditë nuk jam shumë tepër i kënaqur, por nga pjesë e parë jam më vërtet i kënaqur. Luajtëm si një ekip e madhe, dishim se kur çfarë momenti çka duhet bëjmë. Po unë mendoj se më në fund erdhi edhe ajo fitoria, pasi dihet 3 ndeshjet që i kaluam që nuk patëm rezultat pozitiv. Mendoj se kemi arrit shumë të krijojmë raste, nuk kemi gjetur domethënë portën, mirëpo sot dy rastet e para i shfrytëzuam ato dhe arritëm të fitoria që ishte mendoj më së merituar nga ana e drejtë. Në ndeshjen derbi të dy skuadrave shqiptare, Shkupi dhe Vllazërimi, fitues kanë dalë vendasit nga Çairi duke shënuar fitore 2-0 me golat që u shënuan në minutën e 80, autor ishte Muharrem Bajrami, dhe në minutën e 90 me autor Fatmir Arifi. Kostivari nga Kërçova kthehet me një pikë të fituar, edhe pse deri në sekondat e fundit ka avansuar 1-0 me golin e Brilliant Syle, por vendasit kanë barazuar edhe pse gjatë 90 minutave mysafirët nga Kostivari kanë pasur iniciativën dhe kishin më tepër raste për të shënuar. Euromilku ka shënuar fitore kundër Mladosit, ndërsa Kozhufi dhe Makedonet Gjorçe Petro kanë luajtur me shifra të barabarta pa gola 0-0. Rezultatet e javës së 4-të. Shkupi Vllazërimi 2-0, Kozhufi Makedonia Gjorçe Petrov 0-0, na Predoku Gostivari 1-1, Drita Skopje 2-0 dhe Euromilk Mladost 2-1. Tabelën e krijeson në skuadra e Shkupit me 12 pikë para ekipit të Vllazërimit që ka 9 pikë. Kostivari ka 5 pikë, ndërsa Drita aktualisht ka 4 pikë. Në javën e 5, me fillim në orën 16:30, takohen Mladosti Shkupi, Skopje Euromilk, Kostivari Drita, Makedonia Gjorçe Petrov na Predoku dhe Vllazërimi Kozhufi.